Përshëndetje sigurisht nderuar, jemi rikthyer në edicionin e emisionit Aktual dhe po lajmërojmë si zakonisht nga lokali Garden Bar Margo këtu në sheshin kryesor të Prishtinës, ku sot do të bisedojmë për një libër interesant, libër ta quajmë ashtu biografik, i shkruar në një mënyrë prozaike, më ndryshe se nga librat që jemi mësuar ti lexojmë mbi biografitë të personave të ndryshme. Do të flasim konkretisht për librin Një Shqiptar në CIA, 2 jetët e Destan Berishës. Do të flasim për inspirimin që e ka patur autori ta bëjë këtë libër, si dhe për mënyrën se si ka gjetur informatat për ta përgatitur të libër biografik, dhe të gjitha këto do i bisedojmë me autorin e librit, Bashmir Xhemajin. Përshëndetje Bashmir. Faleminderit për ftesën. Mirë se vjen në emisionin Aktual. Faleminderit edhe për gëzime edhe për ty për këtë lloj kontinuiteti që po e mban. Faleminderit, po para se të nisim për librin, se duket nga titulli që është mjaft interesant, e ftojmë me Donin këtu, me na shërbyen nga një kafe diçka në mëngjes, se mysafirt në emisionin Aktual i qirasin me kafe në mëngjes. Faleminderit edhe me shumë nevojë për mua një espresso të shkurt. Mund një espresso 70 që. Ndërsa Doni me kolegët e tij t'i bojnë kafet, ne nisim bisedën, edhe ajo çfarë kisha pas dëshirë me Anis është pika ka ardhë inspirimi me bë këtë libër, domethënë Një Shqiptar në CIA. Kanë qenë dy motive që më kanë shtyr realisht, pa ditë që të përfundoj një libër. E para që nga natyra jam i lexuar si rregull të biografive dhe kryesisht biografive në anglisht, sepse në shqip ka fatkeqësisht jo aq shumë, ky zhanër nuk është shumë i zhvilluar. Së fundi realisht mund të them që kolegu jon Ilir Ekonomi ka pru këtë lloj zhanri duke bërë disa biografi për Konicën së fundi për sa të pashtotonin, mirë po ky është i pasioni im i leximit të biografive. Edhe kështu që në atë botë jam që një kohë ku më ka rrosh shumë e lexu, mirë po e dyta për këtë personazh i cili vjen nga rajoni i Prizrenit, si fëmijë kam dëgjuar shumë, jam rrit me këto idetë edhe kujtimet, sikur në çdo familje tonë shqiptare, dhe në 2015 kur rastësisht një bisedë me një mik që jeton jashtë, zu biseda pikërisht për këtë Destan Berishën, që ai kishte kujtime, edhe ai më tha që ai ka qenë në CIA, tha se kam dëgjuar dhe kam pa diçka nëpër internet, sa dokumentacione. Edhe mu më riktheu 15 vjet brapa, 20 kur jam rrit me ato kujtime, dhe aty ka nisur inspirimi im për me hulumtu, po jo me shkru, nuk e kam menduar asnjëherë me shkruaj një libër. Kur ka qenë hera parë, na trego pak herën e parë kur ke dëgjuar për Destan Berishën, apo siç një dyshe Destan Bilushën, madje edhe një rrugë në Prizren, sa të ka emrin e tij. Mund të them që na përshkruaj pak atë momentin, domethënë ku keni qenë, çka keni qenë ty bë, edhe kush ta ka treguar historinë? Po, kontakti im i parë si fëmijë është dikun mas në viteve 90, mund të jetë vitin 91-92, edhe normalisht kam dëgjuar nga babai im tashmë ndjer, i cili vazhdimisht më ka fol në për atë zonën, domethënë që quhet zona Vrinit në Prizren, ai ka qenë një lloj legjende shkriu në familjen tonë. Edhe unë mbaj mend si fëmijë në atë kohë, po të shikoj fshetas një video kaset në atë kohë të inqizuar me një intervistë të gjatë, ku me qaj s'kishte mundësi mu kthy për shkak të veprimtarisë vetë të gjatë, nuk ka mujtë mu kthy lirshëm me vizitu Kosovën në atë kohë vetëlinjën e Jugosllavinë. Edhe mbaj mend që ka qenë një rrëfim mbi 2 orësh i tij, ku pak a shumë ka folë për peripetitë e tij si ballist gjatë luftës së dytë botërore, si ka ikë nga Prizreni, si është bashku pasaj se me të tjerë bashkëmendimtarë, bashkëvizitatorë fshehur nëpër zonat malore me gur dimrit madje në Prizren. Shumë është e vërtetë, domethënë një jetë e pa mendueshme nga vitet e sotme kur e mendojmë se ka qenë 70-80 vjet përpara një përpjekje e tij. Mirë po asnjëherë ky nuk ka folë për angazhimin e vet në CIA, sepse duket që nga që kam pa më vonë nga hulumtimi që ka qenë një nga ato obligimet, nga ato kërkesat që nuk duhet me fol për shkak që operacioni ka qenë top sekret. Edhe ajo videokasete e tij, ai trup madh, ai e fol me tij e vjetër gege ashtu. Ka qenë një person edhe i bëshëm fizikisht, edhe me një pamje si themi tamam malsori, edhe i qetë nga natyra. Edhe ajo si fëmijë mu pat fiksu, edhe me idenë pse si fëmijë i kom bosh pisha të pyetje pse nuk vjen këtu, pse ka përzgjedh me na dërguar një kaset. Kushton jam aty ka qenë ai kontakti im i parë, dhe 2015 që ka qenë një rikthim në kohë kur e kam marrë vesh sërish. Kjo i bie domethënë se një kombinim ti
në kalumin ke punu gazetar, domethënë madje kena punu për njëjtën shtëpi mediale, edhe pasioni i gazetarit me rrëfy, me tregu histori. Historia që e ka tregu prindi yt, me këtë pasionin tanë për gazetari, domethënë ka sjell një pasion tjetër, pasioni për me lexu biografit. Edhe në këtë kontekst, sa jemi na si popull, si shqiptar, qoftë Kosovë, Shqipërisë apo kudo që jetojnë shqiptar, të pasur me histori, personave të cilat histori fare lehtë kishin mujt mu transmetuar biografi të tilla. Se zakonisht jemi popujt e mëdhenj kanë histori të mëdha, po edhe popujt që nuk janë shumë mëdhenj, domethënë mesatar ndoshta të vegjël si ne, kemi mjaft për rrëfy. Gjergj, si themi, fatkeqësisht duhet me thonë që kemi shumë histori, mirë po pak kemi shkru, pak kemi përqu nga një gjeneratë në tjetrën. Edhe mas miri është rrëfimi për këtë libër. Si themi, unë të isha bazu me dokumentu se është i ulëmtum shumë në rrëfimet e tafëve tonë, e institucioneve tona në Shqip ose gjeneratave, e kom përshtypjen që nuk do të dilte as 5 faqe e libri, për shkak që pikërisht kjo tradita jo në gojdhëna me përcjell dhe pa mbajt shumë kushënim, pa shkru data, pa shkru vende, do të thotë na ka përcjell shumë, edhe unë e kom pa këtë sfidë në libër, po fati që cia që në 49-ën, 48-ën, kur ky vetëm ka hyrë ato kontaktet e para, ka mbajt çdo shënim për to, edhe e ka bot mundë këtë libër, edhe kur e shet që nga një hiç, nga një personazh anonim ka një histori të bujshme të këtij libër, tregon që çdo familje, çdo shtëpi shqiptare ose çdo fshat, nëse mund ta them kudo, ka një histori dhe ka histori të bujshme që mund të bëhen libra shumë mirë. Kritikët e kanë definu historinë e destanit si histori tragjike, do të thotë. Sa qëndron, domethënë kjo, pse tragjike, domethënë ai nuk ka mundur të kthehet këtu, apo në cilin kontekst, apo me këtë histori ta quaj tragjike ti është historia ndoshta e një populli të tërë. Ju thatë shumë mirë fjalën e fundit. Historia e tij tragjike individuale nuk një farforme dhe në libër dhe gjatë gjithë jetës e reflekton historinë e gjithë shqiptarëve nëse mund ta quaj në gjysmën e dytë shekullit 20, edhe sidomos ato peripecitë e luftës së dytë botërore ku shqiptarët herë në një anë, herë kundër forcave partizane, herë kundër gjermanëve, herë pro tyre, një farforme këtë e ka karakterizu. Dhe normalisht, jo vetëm ky, po edhe një qindra të tjerë shqiptarë, cilët pas 45-sh, kur komunistat kanë ardhur në pushtet, kanë pas të pamundur për shkak të lëvizjeve të tyre gjatë kohës luftës me u kthy. Edhe është tragjike edhe për një arsye tjetër, sepse jo vetëm fizikisht nuk ka mundur të kthehen, mirë po edhe kanë përfundu në vende nga më të largëta, ky personazhi nuk ka pas as pasardhës, për shkak që kur është rahatur kuptimin me jetën e vet, ai ka qenë shumë i vjetër, sepse ka qenë këto lëvizje të artimisht. Energjia ka kushtuar çështjes kombëtare. Edhe është një detaj që ndoshta po e zbuloj edhe pse kisha pas qejf që njerëzit ta shohin vetë në libër në fund. Unë më ka intriguar shumë pse nuk ka pasardhës, megjithëse ka qenë i martuar, e ka jetuar në Amerikë. Pas këtij operacioni me nxjerrë një kuptim pse nuk ka pasardhës, edhe kam hulumtuar shumë edhe në raport me miqtë e vet që kanë nga afër edhe në sa dokumentacioni. Ai ka pas një shpjegim që ai ka besuar që edhe në moshë të shtyrë mund të kthehet në Kosovë dhe ka pas një shprehje që një luftëtar i mirë nuk mund të ketë pasardhës, sepse ka prituar rrogë, ka lënë motrat e vet, motrat e veta si i ri, familja nuk ka mund kur mi po dhe ka nënkuptuar që një ushtar i mirë atëherë mund të jetë peng nëse ka një familje. Dhe ky ka qenë botkuptimi i tyre në atë ku tamam nacionalista në mendje dhe në zemër. E tërë kjo, folim për gojdhënat, dhe më thonë një pjesë gojdhëna që ta ka tregu baba yt shumë vite më parë në Prizren, për Destan Berishën apo Destan Ndryshe Bilushën, për trimëritë e tij dhe për angazhimin saj përket çështjes tonë kombëtare, por e pash këtu në libër, domethënë ja po shikoj edhe një herë, ka mjaft fusnota, ka indeksin, domethënë tregon se ke përdor literaturë. Jashta gojdhanave, sa jemi ne si shqiptarë pasur me dokumente dhe na trego pak cilat arkiva i ke hulumtuar. Di që ke hulumtuar arkivin e CIA-s, arkivin e Shqipërisë. Na trego pak më në detaje punën që ke bërë me përmbledhjen e informatave dokumentare.
për Destan Berishën? Ky libër edhe më herët kur është prezantuar se ka më pak gati 3 muaj që është promovuar realisht, në fillim e kam thonë edhe sepse nga titulli shumë njerëz kanë besuar që mund të jetë një fiction i shkruar në kuptim me personazh anonim, po kjo në fakt është një libër biografik i një zhanri të veçantë i bazuar shumë në dokumentacion. Realisht çdo fjali është e dokumentuar dhe janë përpjek ta sjellë se si janë faktet ashtu të ftohta pa i interpretuar ose pa i futur në interpretimet e mia. E para, e dyta pse shumë i dokumentuar është kam dashur që të mos e sjell sikur shohim shpesh në për libraritë tona libra ku gjendet një dosje dhe botohet një libër për vetëm atë dosje. Unë pikërisht kam hulumtu jo vetëm atë dosje, mirë po nëse kam pa një emër aty, kam ndjek atë emër, kam bërë një lloj gazdarie realisht një publicistik shumë më të gjatë që përmend aty. E ke zbatuar teknikat profesionit tonë në hulumtimin e gjetjes informatave për ta bërë librin sa më të qëndrueshëm të mbështetur në fakte. Edhe për me konfirmu këtë që po e thue, vetëm një shembull mund ta marr sepse kam realisht një rrëfim në vetveti, ju nuk është vetëm libri, është vetëm edhe hulumtimi. Për shembull, në 60-at ky vjen një vizitë papritur në Jugosllavi në Prizren, edhe arrestohet shumë shpejt BTB-s. I bëhet një proces gjyqësor, dënohet si bashkëpunëtor i amerikanëve, si shpion me ligjet jugoslave e tjera. Edhe unë kam gjetë dosjen në arkivat, edhe pyetjen që bënat ka mjaft dokumentacion, mirë po vetëm duhen mu hulumtu dhe mu lexu ato, mu sjell, mu botu. Dhe unë e nxjerri, e shoh dosjen, janë diku 200 faqe, ka emra, ka precisë verbale. Për një studius, mund të them që është i mjaftueshme për me përshkru. Unë nuk jam mjaftuar me to. Çfarë kam bërë për shembull. Po ke hulumtuar dosjet e CIA-s, po në arkivin e CIA-s. Sakt, edhe të CIA-s, mirë po për dosjen për ta sjellë më shumë i kam pa që 3 prej gjyqtarëve janë nga Prizreni, shqiptar që kanë marrë pjesë, edhe prokurori ka marrë pjesë. Edhe hulumtim e sipër, pas disa muaj që kam gjetë që 2 prej tyre janë gjallë në Prizren. Edhe kam gjetë mënyrë në moshë shumë të shtyrë, i kam taku. Edhe kam dash, kam bëj intervista me ta me ma shpjegu jo dosjen, sepse unë i kam precisë verbalet, po si e kanë njoft ato, çfarë karakteri kanë bajt, kur janë njoftu për herë të parë, çka ka diçka që s'është shkruajtur në shkresat e lëndës e tjera. Prandaj ky është, pastaj një hulumtim i gjatë ka qenë në arkivat e CIA-s, ku CIA ka mbajt një dokumentacion shumë voluminoz për të, dikundesh mbi 300 raporte të detajishme për hyrjen e tij, për antarësimin e tij, për aktivitetin e tij në Shqipëni, pastaj ka dhe një histori dashurie të tij në atë kohë sa ka qenë në CIA, të cilën unë kam përshkruar, kam sjellë në libër. Kështu që ka emra të tonë të cilët unë kam shkuar në arkivat greke, kam shkuar në arkivat italiane, veç mas arkivat amerikane dhe shqiptare, me që ky është aktiviteti i tij kryesor, e kam më shumë më në detaje. Kështu që edhe nga aspekti i hulumtimit jam përpjek që të mos më ik asgjë, prandaj edhe më ka zgjatë mjaft gjatë. Sa të ka marrë kohë me shkruaj krejt? Në total, unë me këtë libër jam marrë 4 vite dikund, ndërsa si shkrim mund të them që 2 vite që i funit ka qenë shumë intensiv derisa e kam pru në këtë version, sepse si nga gazetari Gjershti e din që kur nuk është ai drafti parë, drafti final. Gjithmonë mundet më mirë, por duhet me gjetë një pikë art ku mos me... Mund të imagjinosh librin, domethënë, ka kaluar për disa versione, sidomos ato pjesë ku mos dash shumë e hulumtu për shkak që edhe nuk ka pas. Librin e ke shkruar sipas kritikëve në bazë standardeve anglosaksone të biografive. Edhe këtu ke pas një bashkëpunim me Ilir Ekonomi, nëse s'gaboj. Na fol pak për këtë. Duhet me shfrytzu edhe këtë intervistë dhe emisionin e juj edhe RTK-n për me falendru Ilirin, të cilin edhe në parathënie e kam shkru që pa ndihmën e tij do ta kisha shumë vështirë me shkru, ndoshta edhe me përfunduse me shkru, ndoshta edhe do ta kisha bë patjetër, mirë po me përfundu këtë libër, sepse ai që nga dita e parë kam përshtypjen kur unë kam filluar më marr, ka qenë një mbështetje shumë e madhe e tij, për arsyen e vetme që ai e ka krijuar një standard shumë të mirë të shkrimit biografive, edhe biografitë e tij për konicën, jeta si diplomat në Washington është një prej biografive
që është shkru, është lexu dhe është përhap shumë edhe është jashtëzakonshme shkruajtur. Kështu që unë jam përpjek edhe një model anglosakson të përcjelljes, mirë pa ai ka qenë lloj mentori im, nëse mund ta them kështu, gjatë shkrimit të librit, madje e falenderoj edhe për diçka tjetër që ka qenë shumë i hapur me mua. Edhe mbaj mend kur i kam çuar do versionet të para disa kapituj në fillim, edhe ma pat kthy me një mal kritikash në kuptimin që dush me ndjek një standard tjetër nëse dën me bo një biografi, edhe kështu që po vjetë kur e kam dërgu finalen edhe ai ka punu pasaj, një me ka bën një redaktur të librit, kështu që ka qenë një bashkëpunim jashtëzakonshëm. Ja po lexoj domethënë atë shënimin e tij për librin. Është një histori mjaft prekse, treguar thjesht dhe me vërtetësi, do të gjeni aty njeriu me karakter, Destan Berisha, i cili pasqyron në miniatur vuajtjen që Kosova përjetoi gjatë shumë dekadave. Do të shihni se si jeta bëhet e padrejtë kur ti mendon se ke vuajtur mjaft për të merituar shpresën. Dhe kur shpresën e ke në prag, ajo kputet papritur dhe bëhet zhgënjim. Mjaft domethënë ky shënim që ka bë. Ti kemi edhe shënimet prej Frank G. Wisner, ishte në mjese për Kosovën, dhe Bejtullah Destan, historian dhe diplomat, domethënë Bejtullah është ndërlidhur me ky Destan Berisha, nga trovajanin. Po më tregon, këtë kjo mënyrë të shkruarit, domethënë, sa është vështirë ose e lehtë me kalu pe gazetarist, ta quaj, edhe kjo është një lloj letërsie, domethënë, biografia. Çfarë niveli, se disa thonë bashkëmirë që gazetaria është letërsia shkruar me nxitim. Pajtohem me ty, Gjezhi, e përmende që është një lloj letërsie edhe ky zhanër i biografive, nëse mund ta quaj biografive historike, është një lloj letërsie për një arsye sepse njerëzit që kanë lexuar dhe ata që do ta lexojnë në vazhdim, kur do që t'i bjerë mundësia këtë libër, do të shohin që nuk ka vetëm dokumentacion, edhe ajo faktografi që është sjell në mënyrë edhe letrare, ka momente kur unë përshkruaj gjendjen e tij emocionale, të cilën e kam kuptuar nga miq të vet ose nga një letër e tij që e ka shprehur ndaj mikut vet dhe jam përpjek pra që ta sjelli për gjitha moshrat, edhe lehtë nuk është edhe për një arsye tjetër, sepse duhet në një biografi për me pru mirë personazhin edhe me sqaru mirë para lexuesit, duhet me pru shumë të kompletu. Për shembull, nëse unë përshkruaj ato në 42-ën, 43-ën në Prizren, më ka dashur me përshkruaj me sjellje Prizren asaj kohe. Dhe imagjino çfarë vështirësi është sepse nuk ka libra të shkruajmë, si ka qenë Prizreni në 42. Ikja nga burgu. Mos dosh. Ku aty janë nis, domethënë me një moment dramatik. Edhe ka detaje të cilat nuk janë të shpikuna. Unë për shembull, për me përfituar burgun si ka qenë, kam vizituar se ekziston ai objekt në Prizren. Cili objekt është ai? Çka ka aty sot te burgu? Sot ai fatkeqësisht është një ndërtesë që përshkruaj unë e vjetër, e viteve 1800 osmane, me mure shumë të trasha, me tavone shumë të larta, e cila fatkeqësisht në pas vitit 2000 është privatizuar, se aty afër kanë qenë disa objekte farmaceutike, të cilat janë privatizuar dhe sot madje kam pas shumë probleme me hy, vetëm me vizituar nga roja, sepse nuk më ka lejuar aty herë se kam shku, për shkak që ai ka qenë objekt privat sipas tyne, megjithëse unë kam shpjeguar që është për motive hulumtimi bash vetëm me kriju idenë në cilin dhomë, në cilën pjesë ka qenë. Po ma disa përpjekjeve edhe me disa kontakte tjera ka mujt me hy, fatkeqësisht është një objekt gërmall tash. Sepse ajo është privatizuar edhe ka shumë objekte tjera. Prandaj biografia e ka këtë pjesën e vështirësive, sfidave në punë, domethënë. Sfidave në punë. Me gjet atë përshkrimin, atë momentin, atë me përjetu lexuesi ka lexon kohën ku ai e ka jetuar. Me hy brenda burgëve. Sa është vështirë mi e bë këtë. Sidomos në Kosovën tonë kur historinë nuk e kemi dokumentuar, objektet i kemi tranuar një pjesë madhe, dhe kemi shumë probleme me dash me bën një film dokumentar për është e vështirë. Prishtinën e viteve 40 ose për Prizrenin e viteve 1942-3. S'ka. Është mjaft problematike. Shumë mjaft problematike dhe kam pas vështirësi shumë me shpjegu Kosovën e Prizrenin e atyre viteve, edhe fatmirësisht pas shumë hulumtimit e kam gjetë një udhëpërshkrim të një oficeri italian në 42-ën, si i emnumaj në atë kohë pas pushtimit të Shqipënisë nga Italia, ku ka qenë përgjegjës e për Prizren, a e bën një përshkrim nga Shqipënia deri në Prizren më rrill, edhe përshkon shumë mirë
rrugën e vet, e përshkruan Shatërvojën, e përshkruan vendin ku ai ka banu, i përshkruan pazarin atje, i përshkruan njerëzit se si rrinë, kështu që edhe pe burimeve tjera kam dashme edhe kam pru, kam përfituar në ato, mirë po është shumë vështirë, por pjesën tjetër është edhe jo aq vështirë sepse kam ndjek një teknik që ndjekin biografët anglo-amerikan. Për shembull, nëse ky ka bërë rrugën nga burgu deri në fshatin e vet, atë natë ku ka mërime një pjesë të grupit të familja e vet për mu furnizu me ca armë dhe ushqime dhe me vazhdu pas animale, unë e kam bërë kom vet nga burgu edhe kam rrot përafërsisht nga ai ka përshkru. Dhe unë e kam Qenë kemi shru me ta quaj ashtu me jetën ose me rrugën ose me itinerarin. E kam jetuar 4 vjet dhe jetën e tij në një formë. E kam jetuar shumë e vërtet, edhe e kam matë që më ka dalë dikun 3 ore ca ajo rrugë me përshkru. Kështu që e kam përshkruar një libër. Prandaj thash në fillim që çdo fjali nuk është egzageruar, si më thon, nga burgu deri në shtëpinë e tij në mëngjes i bërë 3 orë, mirë po fakt e kam bën kom për me dokumentuar sa më shumë. Sa jep kjo rëndësi historiografike librit. Nuk kemi të folë vetëm për përjetimet e një personi, nuk të folë për përjetimet e një personi që kanë qenë përjetimet të popullit shqiptarët prezente asë kohë dhe njëkohësisht folëm edhe për mbledhjen e historisë së një epoke që ka përfundu me ardhen me përfundimin e luftës dytë botërore. Ka piktakime shumë. Dhe ky libër edhe fakti pse ka zgjuar ndoshta interesin më shumë në publik se sa unë, për të qenë shumë i sinqert, kam pritë, është pikërisht se ka piktakimi me historinë botnore dhe me luftën e ftohtë, sepse ky është një personazh lokal anonim, mirë po ky merr pjesë në një për operacioneve më sekrete të kohës së CIA-s në Shqipëri, një përpjekje për me rrezu regjimin e Enver-Hoxhës, ku kanë qenë përfshirë Amerikanët, ku kanë qenë përfshirë Shqipëria komuniste, po ku kanë qenë përfshirë edhe Rusia, për shkak të raporteve shumë të afërta. Dhe Kim Philby, agenti i famshëm, i dyfisht anglo-rus, që punon për rusët, ai ka qenë deri vonë një nga ata shkaktarët që operacioni ka dështu në Shqipëri. Dhe ai ka trahtuar deri vonë operacionin. Kështu që këtu në libër, në mes, ka disa kapitull ku ngjarjet janë edhe globale, dhe pjesa tjetër është që deri vonë CIA nuk ka pranu, nuk i ka hap dosjet, dhe dosjet kanë fillu pas vitit 2011 më hap. Kë plotësohet ajo koha e vet që ka top sekret që ka kalu dikun mbi 75 vite, edhe prandaj e ka ofru, e ka hap publik, dhe megjithse aty edhe në dokumente shumë emra, shumë vende mbahen ende sekret, mirë po për një pjesë madhe është hapur. Kështu që ka dhe histori Si ta ka prit kritika dhe publiku librin, se nuk kena mësu Kosovë kohëve të fundit shumë ka libër me poezi. Shumë, domethënë. Ka edhe me letërsi, po me këtë lloj zhandri më pak. Domethënë, si është prit kjo nga ato përshtypjet e para që i ke marrë? Do 3-4 muajt e parë, 5 muajt e parë që Nëse mund ta them një fjali, është nëse para se me botu këtë libër s'kam menduar asnjëherë me vazhdu me shkruajt këtë zhanër, pas reagimit që kam marrë, më ka detyruar ose më ka shtyr me mendu që ndoshta duhet me pas edhe projekte tjera për figura të tjera më të mëdha kombëtare. Reagimi ka qenë për mua i jashtëzakonshëm nga të gjitha moshat edhe nga të gjitha profesionet, sepse pikërisht kjo është ideja dhe biografive, ku një biografi, një personazh do dokumente dhe fakte shumë të forta historike, biografia i sjell në mënyrë letrare të shpjeguar, prandaj edhe njerëzit e kanë po dhe mbi të gjitha ka rrëfim njerëzor. Ka rrëfim njerëzor. Ato që bajnë edhe më ndryshe, domethënë librin. Po mirë, jena pothuajse në fund të emisionit aktual dhe po kam dëshirë me ditë cilat janë planet, e ke planifiku atë dosjen që e përmendë për gjykimin mjeshtëror libra dhe atë. Tash formatin e ke, një 2 vite ndoshta i kursen në shkrimin librit dytë, por megjithatë prap nëse vazhdon me këtë tempo duhesh prap me i urrek arkivave. Si i ke mendimet për këtë punë? Unë mendoj që edhe për librin shumë njerëz gjatë 4 viteve janë befasur, kanë po sepse nuk kam fol, edhe mendoj që edhe raporti me shkruani libër është një farë raporti mendoj shumë intim. Sepse ti je me librin edhe me disa njerëz që të ndihmojnë, mirë po edhe në këtë aspekt nuk e di cili do të jetë projekti i ardhshëm,
e kom në mendje, kom në kokë disa emra që më sillen vërdall, të cilët në base meritojnë për me asjell publikut ose historiografisë shqiptare ma të kompletume, një format kompletume, edhe mirë po momentalisht jam të vazhdu me projektin e promovimit librit, sepse ka një interes mjaft. Në disa qytete në Kosovë e kam promovu, do të shkoj në disa qytete tjera. Pastaj në gjysmën e dytë të vitit do të jem në Shqipëri, do të jem në Maqedoni dhe në disa vende në Evropë. Edhe besoj që do të jetë edhe në panajirin e librit verës që bëhet në Ulqin në fund të muajit. Ja ke nisme në Prishtinë, ta shkojmë në Ulqin dhe pastaj në fund vitit në Tiranë, po. Më tregova kush e ka botu librin, ku mund me gjetë lexues? Faleminderit, Libri e ka botu libreria ose shtëpia botuese Duga Gjini, me cilën e kam pas një bashkëpunim të jashtëzakonshëm dhe nuk kam kursyer kur gjohë që me ardh edhe i printum, edhe si një format që mund të gjendet vetëm në librat të huaj si botohen në kuptim të investimit në letër edhe çfarë do gjë tjetër, edhe të kopertinës edhe shumë çka tjetër. Edhe Libri është çdo qytet të Kosovës, mirë po në Prishtinë mund të gjendet libreria Duga Gjini, një prej librarive tashmë ikon në ky qytet. Bashkë, me këtë që fjalë të ndën fundit, falenderoj që ishe pjesë. Faleminderit shumë edhe për ftesën. Shpresoj që kemi vazhdu me shkru libra të tjerë të cilat do ta kemi mundësi të lexojmë. Shikues të nderuar, kaq për edicionin e emisionit Aktual, u lajmëruam nga lokali Garden Bar Margo këtu në qendër të Prishtinës dhe biseduam për librin Një shqiptar në Cia, dy jetët e Destan Berishës të autorit Bashmir Xhemaj. Tani ju ftoj që ta gjeni librin, ta lexoni nëse keni mundësi dhe të vazhdoni që ndroni me programin e televizionit publik Kosovës, konkretisht kanalit të 3, RTK 3. Qëndroni të përshëndetur nga unë Gjergji.